muzike, pa e shpreja thotë, i gjati, e shepëtoj të shkutri, maje. Fytyrën e qeshur e të ëmbël të Delinda Zhupës, me sigurie njihni të gjithë. Ç'është libido? Libido, ç'është ka dëgjuar ndonjëherë? Aktoria e njohur e Portokalli u bë e njohur për publikun me rolet e saj të shumta, ku më të spikaturat kanë qenë Mizoqina nga Patosi dhe Drejtoresha e Tatimeve. Që ky vend do bëhet dhe ky vend ka për të bërë. Tashmë nënë një djali, simpatikja Delinda nuk ndalon sa aktruarimet e tjera role. Fotinia, psikologja dhe gruaja tek Çifti i Lumtur janë rolet të cilat jemi mësuar të shohim në këtë sezon. Goca atje me kaçurele e ka brënda. Shumë e preferuar nga publiku, Delinda di gjithnjësta bëhet e për vete me anë të humorit të saj. Kjo këtu në resht të pare e ka brënda. Së fundmi, Delinda së bashku me bashkëshortin skenografin Eldo Disha kanë hapur një studio në të cilin punojnë së bashku. Kjo studio re kanë në qendër fëmijët të cilët do të mësojnë tre disiplina, aktrim, piktur dhe balet. Me sa duke, djali i tyre ka furmizuar ata që të vazhdojnë të merren me fëmijët në studion e tyre. Shumë mirë, Delinda Zhupa është në studio, mirë mëngjes. Mirë se erdhe, unë doja të thoja, kë kemi tani? Kemi psikologen, kemi drejtoreshën e tatime, kë kemi ftuar, do më thonë, kë kemi ftuar? Në personalitet e shumë fishtë këshu janë aktorë, në buajnë e kanë së mundi e bani e dhe. Ti nuk e di të bukurën që Albani bëri dje një status në Facebook, në rrjetet sociale dhe në Instagram, ku thoshte që kemi ftuar të qitë, i kishte përmundur të gjithë personazhet e tua, po thuajse, dhe dikush na pyeti sot mëngjes, pse keni ai shumë të ftuar, çfarë ka ndodhur? Po se shkruajon, kemi psikologën nesër, kemi Eni Vasilin, kemi Alketa Vesiun, kemi të gjitha personazhet që ti ke bërë, edhe humor kështu si bipopullim studie, por jo, është janë gjithë ata të mishëruar nga një aktore, e cila un kam kënaqësinë e madhe ta kem sot në studio. Ne, më falni zemër, ne kemi shumë kënaqësi të madhe ta kemi. Kështu ma bën herë pas here, mos ka gjë. Sepse Delinda Zhupa nuk para jep intervista. Dhe pra të falenderoj që jesë atë këtu. Falenderoj dhe juve për ftesën, erdha me shumë kënaqësi. Edhe me vrapë. Po, me shumë shpejt, jam që më herët nga gjithë mëngjeset e tjerë. Mirë, ndalemi pak te Portokallia, sepse sigurisht që ajo është, le ta quajmë, pika jote kulmore e të gjithë karrierës tënde deri në këtë moment, ë? Ta themi këtë. Po, është vërtet. Sa viti u bën, si u gjendë, si u futë? 4 vjet. 4 vjet që jeni po, në mars të këtij sezoni u bën 4 vjet. Ndodhi që sa kisha mbaruar fakultetin, mbarova dhe masterin, gjitha se që duhet. Universitetin e Arteve? Po, Universitetin e Arteve, për aktrim edhe masterin për aktrim e mbarova, thashtë profilizohem tamam. Dhe ti e di në mereshi me shfaqe, por sigurisht unë vjen nga fjeri, nuk kisha se jetoja në Tiran, kushtet jetesa për balimi dhe duhe një pun stabil. Me shfaqe nuk ja dilje dot. Kisha prirje për imitime, di e shumë mirë, po hësot të nesër, vendosa të shkoj në audicion Portokalli i Shkova dhe fatmirësisht hyra që në puntatën e partë të sezonit këtu e para 4 vite me dy personazhe, Mizoqinën që ishte edhe në insert, dhe psikologen. Kështu që atëherë... Këto kanë qënë dy personazhet e para? Po, dy personazhet e para. Më shkoj mirë, them se jam mirë dhe do vazhdoj të punoj që t'jem mirë. Qa panë të këti? Qa pa Altini? Se Altini e shumë strikt. Ok, përveç Altinit janë një grup, Altin Basha, në regjizori, që të kuptohem, janë një grup cilit bëjnë përzjedhen, për qa pati qka të veçan të këti, se pos pati qka e nuk duke i njohur e them këtë. Me thënë të drejten, kush është i talentuar aty, gjithi kanë dyert e hapura. Kjo është e vërtet. Është, edhe në qofë se ti vjen nga një fakultet, nga një universitet aktrimi, nga një degë arti, por edhe nëse nuk je, po ti ke talent, je i afër atij, pa dyshim që aty janë pranuar gjithë. Dhe këtë e kam vënë pa qenë në Portokalli, por edhe tani që bën 4 vjet që jam pjesë. I kam parë prurjet, kush ka qenë i talentuar, pa dyshim ka qenë Porta, pasaj është sa i aftë është ta maj, ta menaxhoj dhe të di të vazhdoj. Për shembull rasti Olci është vetëm, po, është vetëm 20 vjeç, shumë i talentuar, bëri diçka krejt ndryshe dhe ja arriti qëllimet. Ja ku është në Portokalli si gjithë. Doli në pa. Doli në pa. Okej. Okay. Super. Ke thënë, kam shtëpin, duhet të ndalemi pak të personajë, se janë të shumë të personajë dhe tua, po, natyrisht, disa për i tyre kam shtëpin, kam bërë më shumë buj, si të mos drejtoresha e tatimeve. Dhe më dhe në... Po, është e vërtet.
Ke thënë edhe një intervistë tjetër që duhet ngacmohet aktori diku që të marrë një lloj frymëzimi. Atëherë, kush janë personazhet apo karakteret që të frymëzojnë më shumë, le ta themi kështu? Si e merrë punën? Shiko, është diçka. Kam përshtypje edhe Bani më kupton mirë për sa i përket anës profesionit. Gjithmonë një personazh, qoftë figurë, të realizohet nga e para ose imitim, padyshim që ne veheqim paralele me jetën tonë. Që do të thotë, padyshim na lidh diçka e përbashkët me një personazh. Tipi, ndonjë tipar, ndonjë aspekt fizik, sjelljet që janë pjesë të ndërtimit të karakterit, dhe nëse ti e ke këtë gjë dhe e ndjen shumë të afër, padyshim fillon studimi, vëzhgimi i personazhit, përpunimi. E kuptoj. Dhe bëhet realizimi. Çfarë ke të përbashkët me ish drejtoreshën tonë të tatimeve? Po. Jam kurioze. Pak a shumë vizualisht nga fizionomia, nga portreti i fytyrës, i ngjaja më shumë dhe kjo ishte një nga pikat që depresori më tha Delinda ti ngjan më shumë, provoje. Okay. Në gjithë pak, në gjithë kam komëshie, në brisa jitë, në duhet. Nuk e kam parë shumë kujdes. Nuk e kam parë shumë. Kjo është, pasaj është pun tjetër sa ti vijesh, sa investon, sa punon, sa kërkes llogari e ke që ti ta realizosh mirë atë gjë. Ja, se po e shohim sërish. Po e shohim dhe unë tash e kapa veten që po flas me duar dhe është më vështirë ta heqësh personazhin se sa ta bësh. Se ka mbetur që nga personazhi, nuk është e jotja kjo që duar. Dhe në teatr më ndodh me shumë personazhe që më vështirë është ta heqësh personazhin. Ma beso, sepse aktori përfshihet psikofizikisht. Dhe në momentin që unë përfshihem, ato sjellje unë bytmiet, që ai personazh del aq natural, aq konkret, aq ua, është fiksi, brisi, ose të ndodhë në rrugë që të thrasin me emër personazhit? Ndodh, po fatmirësisht mua tani kanë filluar më njohin, sepse kam pasur dyshime deri pak vite më përpara. Thoshin, "Është ajo, s'është ajo." Meqenëse tash më qeshen, u qeshe, kuptoj që jam ajo. Si është ti është kaq e famshme? Gjithmonë kam dashur të pyes njerëzit të cilët janë kategoria jote e të famshme, që do të thotë njerëz të cilët adhurohen, që bëjnë personazhe, që bëjnë mira miliona njerëz për të qeshur, japin hare. Dhe sigurisht që na ndodh ne që jemi askushi, mua, domethënë që jam askushi në krahasim me ato çfarë bëni ju, se nuk është kollaj të bësh faqe çdo javë. Është vërtet, është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë, ja u them këtë profesionalisht. Çfarë ndodh, si ndihesh? Fama. Si je famshme? Po, jam, po edhe më bën të ndihem mirë kjo gjë, po ku ti, unë jam mëse normal, jam si njëri i zakonshëm, nuk është se më ndikon ose pa dyshim më emocionon, ndihem mirë me veten, po nuk është se kam përjetime të tipit siç kanë VIP-at të tjerë që stresohen o bo. Ndoshta kjo është edhe nga menaxhimi, kam përshtypjen, kam të bëjësh menaxhimi, si ti e menaxhon. Ti vazhdon jetën tënde normalisht, kështu që do të vazhdoj më se normalisht, nuk jam nëse hapni Facebook-un ose Instagram-in, se Instagrami është bërë tani e Delinda Zhupus, do shikoni që është një Instagram normali, një vajze të re, një mami të ri. Pra jo nga ato Instagramet ku VIP-a tanë vetëm promovojnë veten, vetëm bëjnë selfie të çuditshme në për luksëra etj. Është një njerëz krejt normal dhe kjo kam përshtypjen unë bën diferencën midis VIP-ave real edhe atyre falso. Është si çdo periudhë, si çdo epokë kalojnë trendet e kohës, pa dyshim që rrjetet sociale janë dhe mos ta kisha, do isha out, jo in, por që kështu e kam zgjedhur ta jetoj jetën, ta shijoj famën, unë ndihem mirë. Kjo është e rëndësishme. Pa dyshim që me aq kohë sa kam u përgjigjem të gjithë fansave, të gjithë atyre që më shkruajnë, më përkrajnë, më mbështesin, pa dyshim edhe atyre që më japin komente negative se ka, për hir të vërtetës duhet të pranoj, nuk duhet bëjmë që ua. Ka dhe që s'pëlqejnë, sepse arti është subjektiv. Nuk mund më duan të gjithë, kështu që me shumë dashamirësi unë i pres edhe ato kritika dhe pse jo reflektoj me veten dhe them, a ka mundësi ta bëj për vete, ta bëj për të qeshur, ta bëj fans të timin? E shikoj sa ndryshe është nga karakteret? Është e qetë për ditësi. Po pra, prisja në fakt një gjë më shpërthyes. Jo, unë e njoh personalisht, është kështu. Po pra, unë nuk të njeh, po prisja një pak më shpërthyese edhe. Po birë është dhe mëngjes. Po mendoj që do të kafe. Herë tjetër do të pim kafe përpara se të vim në emision. Hajde pak më herë. Po prisja na, domethënë të hynte edhe pak në rol, domethënë, po prisja apo prisja. Shikoj më që përmendë mamin. Po. Jo, doja të hyja pak edhe tek jeta personale, pa dashur të prek atë që është pjesë e privatësisë, po. Përderisa sa kam ardhur jam person publik, e kam ndarë mendjen që sa e vështirë është, kam përshtypjen djali është i vogël. Shumë i vogël është. Rreth Santini është 1 vjeç e pak, po 1 vjeç e 2. Kështu që si ja del, edhe si ka qenë kjo periudha se sidomos kur është
viti parë është e vështirë shumë? Të them të drejtën, deri në muajin e fundit un kam qenë punë, kam qenë aktive, shkoja vetë. Të të shtatzanis. Me makinë, ndonse dhe nuk lejoj. Më falni, por ik moj vajzë në shtëpi, thoja, ik. Mbas lindjes e pata shumë të vështirë, shumë të vështirë. Domethënë ato 40 ditët që quhen un për një muaj. Pavarësisht se isha aktive, isha në punë, isha në lëvizje. Njëri kthyer shumë shpejt, domethënë. Po, vetëm një javë. Vetëm një javë pushim kam bërë. Një javë pushim ndërkohë që puna ishte në punë sepse kishte filluar puna që të hënën. Un kam shkuar direkt në shfaqje. Ishte pak vështirë se nuk bëra lindje natyrale, bëra lindje cezariane dhe jo lëvizje gjërat më shkaktonin pak dhimbje, por çdo gjë kalon, harrohet. Kështu që me shumë mund, me shumë sakrificë. Djali po rritet. Unë jam shumë e lumtur për këtë, ndihem shumë mirë të kesh shoqë të rritet çdo ditë. Absolutisht, jam mama e re, e bërë re mama. Po. Në mosh. 20 e? Faleminderit. 25. E pra, okej. Faleminderit. Jo, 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 25, jo, 26. S'ka gjë, 25, 25. Po s'ka problem, Melina nuk është. Ti ishe shumë kurioze për dasmë, më duket. Po, s'ke për dasmë. Nuk kam bërë, sepse ndodhi shumë shpejt bashkëtesa, fillimi i bashkëtesës me mua dhe me Eldo. Po pa tjetër që po me shumë kënaqësi, po të rritet pak djali, që ta kuptoj dhe ajta shiojë dhe ti përjetoj emocionet. Janë planet për të bërë një ceremoni. Po për të shimë që po, ëndra e çdo vajzë është vishet me të bardha. Jo e çdo vajzë. Ka dhe nga këto që se kanë problem. Po mirë, e ke menduar në adoleshensë të ka kaluar, mos më thoj që s'ka kaluar, s'ka qenë pjesë e mendimeve. Kur vitesh? Po... Avash, avash. Të shojmë, avash, avash. E kemi në plan. E përmendëm pak e Eldo, duam dalim pak tek Eldo, se njeriu i jetës është shumë i rëndësishëm. Si i njohën me të dy? Me Eldo një minjohën... Me të dy, thash, që të dy. Po, me Eldo një minjohën në shfaqe, a i bënd të skenë dhe kostumet. Jo në portokalli, shfaqe teatrore. Jo, Eldo meret me projekte private, nuk është pjesë e televizionit, po sken kostume dhe masterin për skulpturë monumentale. Më pëlqen sepse ka bërë një formim të përgjithshëm dhe që i përshtatet shumë mirë karakterit vet. Jemi njohur në një shfaqe, unë e kam thënë dhe herë të tjera, po ta them dhe ty. Jam kurioz ta di. Dhe më bëri abis sepse unë kisha rolin e një plake. Luaja një plakë që vuante nga skleroza, isha rreth 70-ave. Edhe truku ishte i atill, ti ishe një plakë. Po, si ka mund që të pëlqeu? E pudrosu, njëri bia kokës me këtë pudra. Dhe nuk e di, do më thonë, pasaj ndodhi një projekt tjetër prapë me Eldon, pasaj bëm një dy turne në përshfaqe, ha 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 ha. Edhe ha-ha. Ja ku jemi sot. Se bukë kjo, e njoha burin kur isha plak. Jo, më bënd të përshtype se i thosho si ka mundësi. E bëri titullin artikull. Sepse, dëgjo, jo, e di që ndohë, dëgjo delim, po ta vështërejnë që fëse e në publik, në momenti që ti e në një shfaqe, dhe shef, sa ha që është po dëskejnë. Së të që e pikase ti e para? Jo, ne kemi qënë në akademi dhe unë nuk e dhja që Eldo ishte aty student, nuk e njëa, nuk e kisha vënëre. Se Eldo dhe s'para rinte, vinte, merte leksionet t'ikte, të kafja aty, të shkolla nuk është se kishim rastisur në njerë, por që u bë fillestar këj projekti, Olta ishte ajo vajza që kishte regjin e shfaqes, Olta Qali, shfaqe në Oltës, se bani e një, dhe aty u një ofën, pastaj bëri shfaqe Klesta për sëri bashk, po... E një grupë shoqës që nuk ndajnim një atyre. Është e vërtet, është e vërtet. Me Lindën, Njaranin, edhe me... është e vërtet. Këtë dyja janë pak më të njohur, a? Po, unë kam qënë një vit më lartë, gocat kanë qënë vite e sipër, por kemi shkuar shumë mirë, jemi bërë shumë dhe vazhdojmë miruaj ma koma mardhënjet relatat. Jo, më kujtua në intervjist ka thënë të më parashme që nuk ishe lindur akoma djalin që kur të bëhem, do më thënë me fëmi, do jetë roli më i vështirë jetës time. Po. Kështu të rezulton në roli më mësis? Është e vërtet. Është e vërtet sepse përpiqem që sa do pak kohë të kem, të shfrytëzoj vetëm për të ndenjtur me Desantinin. Edhe koha është mungon shumë, besoj. Është shumë e shkurtër. Me zi po pret duhet sezoni, ja? Me zi po pres, dhe të mbyll me sukses. Jo, nuk ka zi, sepse familja është shumë rëndësishme. Me që jemi tek sezoni edhe tek Portokallia, rikthehemi pak aty. Në Portokalli, ti ke 4 vite dhe gjatë tyre 4 viteve, ka ikur aktor, ka ardhur të rinj, përmend njërin ti. Nga ata që kanë ikur, të mungon ndonjëri prej tyre?
të mungon, tani flasim profesionalisht, no? Kështu si misi, ose do presim të marrët. Pa dyshim e kuptoj, por nuk, është një pyetje që nuk ditë që të them në sensin që aty për aq kohë sa jemi pa dyshim që ne jemi një familje, sepse është institucioni i dytë, si kundër ju që keni punën, që kalojnë pjesën më të madhe të kohës. Të ditës, po. Por nuk i kemi lidhjet aq të afërta, sepse ne gjaj kalojmë kohën aty. Në kupton dhe nuk është se ne vendajmë edhe kafe mbas punës, sepse jemi një pjesë shumë të madhe të kohës. Por kurse mbani shumë relata dhe jashtë punës. Pastaj ti e di bani, aty puna është që me kë jemi, kë kemi koleg të numrit, me atë kalohet më shumë kohë, me atë dhe nuk është se më ka ndodhur që kam kaluar, kam pasur për një periudhë të gjatë, për shembull X partnerë dhe them më mungon. Nga partnerët e tu cili është ai që do veçoje për më mirë? Vonë, ti ke kaluar disa partnerë në skenë, a? Skenik, po. Skenik, okay. Lutëm, se po nga shëtë dhe jeto. Se... Ose është në gjumë, ose është në gjumë tope. Skenik. Ai është artist dhe e kupton shumë mirë këtë gjë, se po mos ishte kjo, neve nuk dhe ishim bashkë. Pa, me ndonë që janë gjithë si kjo, pa hoti. Cili për i tyre? Shiko, me thënë... Në këndi më mirë? Me thënë të drejten, aty të gjithë janë aktorë të një nivelit të lartë. Për hirë të vërtetës, sepse për vetë fakti që ti e përmënde të bësh faqe javë për javë, nuk është gjë e lehtë. Konkurenca është shumë e madhe, krahasuar me institucionet e tjera, por të gjithë janë të talentuar. Konkurenca brenda portokallis apo konkurenca me portokallin? Pa dyshim dhe brenda aty, por dhe me, se nuk është vetëm konkurencë në përmjet të formateve të humorit, por... Tani për tani unë them se është më e mira, është i vetmi vend, është i vetmi trampolin qoftë për të rinjt, qoftë edhe për ne që jemi aty. Po formatet e tjera i sheh, i ke parë, i ke hasur në televizionet e tjera? Të them të drejtën dhe unë veten e shoh në YouTube. Ashtu, nuk... Të them të drejtën. Nuk shoh shumë televizor, do thua? Nuk shoh shumë. Mund të ndodhe që e shoh të dielën, po jo merr me djalin, jo orari që vën gjumë, nuk është se e shoh që ta shoh të ulem për ta parë me profesionalizëm. Kështu që për tjera të zbot fjalë. Por që kur ka mundësi në YouTube, pa dyshim e shoh, sepse bën mirë t'jesh në koherent, dhe me qëfar ndodhë. Qëfar ka, ja, është super e sinqer. Shpirë, më pëlqen shumë. Unë bani, nëse kam ka mundësi, shko shoh dhe shfaqet e studentëve të akademisë. Kjo është e vërtet. Me gjitha atë, je larguar pak nga teatri, nuk të... S'kam prej djali të bën jo viti shtatzanis, vetëm po të kishin në një rol shtatzan që të luaj. Lusë, e rrës të pëlqenë shumë për institucioneve artistike në Tiran, patë një përplasje me drejtoreshën e Metropolit? Apo i kuaj, ma përcë? Pata pak, po kaloj, po gjithësësi jam me mendimit që e ka bërë monopol. Vazhdojnë të apo është? E vazhdoj të them përse... Mendimi nuk mund të jetë në ajer, besoj, është i motivuar diku, i bazuar diku. Ti ke kërkuar të futesh, le themi, edhe nuk e ke gjetur mundësi. Mos kjo të një orë ose miq të cilët... është e vërtet, por puna është që e them në sensin që është bërë monopol, sepse ajo vetë përkthen pjesën, vetë vë regjin, vetë luar rolin profesor. Në gjitha rastet, apo në ndonjë shfaqë ndodhë? Në pjesën ndërmuse, shkruaj, kliko, si që klikon për Delindën, kliko Joni Dabeqo, të dalin të gjitha shfaqet, ku ajo ka pasur mbi 2-3 poste. Mos kam unjes kondesh? Nuk e di. Nuk e di, duhet pjotur, po është keq, bëhet monopol, vetëm ai grupi vetë, zidhen vetëm 4 aktorë. Po me gjigjin e zidhe, mu apetit me gjigjarin? Olta Gjigjarin, jo, më Olta është si shpirt. Nuk të mërzitët, Olta. Nuk mërzitët, ishte batut momentale. Ishte batut momentale dhe mu desh të thoja të shka shpejt, ajo kishte qënë jamë më përpara, shte pulsantin Olta Gjigjarin. E di, edhe mua më kanë përmondur njërë në atë emision, dhe më kanë thënë të kemi përmondur thjesht për inerci. Po, e është thjesht nga fundi. Për të fituar lojën. Po, për të fituar lojën. Shumë mirë, personajët ti ndërton, si që the, edhe nga karakteri ytë, edhe nga jeta e përdiqme. Kam vënë rejtë, pak të nuk e di nëse është e vërtej, që personajët femra që ti interpreton, ta them pak shu, janë pak të lehta. E bënë qëllimisht për të goditur një fenomen?
Po varet për kë personazhe ke, sepse po, nëse ke lundur, për, nëse ke për gruan e çiftit lundur, ajo ashtu do të jetë. Përderisa ka një burr që i shkon pas avazit, përderisa ajo jeton të gjithë. Nuk është ajo se ajo është jo e lehtë, jo më jo e lehtë nuk kuptimin. E lehtë ka nga ana vizuale kanë përshtytje. E kuptojnë njerëzit për çfarë po them. Por padyshim që Portokallia trajton si personazhet edhe temat më aktuale të mundshme. Ky është një problem që haset pothuajse në pjesën dërmuese të çifteve. Tradhtia është një fenomen që ka qenë është dhe do vazhdoj. Po thua që, domethënë, shumica e çifteve se po thua dërmuese sot tradhtojnë. Po. Domethënë dhe më që e thua kështu do thotë që femrat tradhtojnë më shumë. Po, padyshim, nga të dyja krahat, unë nuk është se jam në një punojse sociale që të kem bërë një. Jo, mos e sa ka dërmuese. Punojse sociale që të kem bërë, po të paktën nga informacionet që kam nga jetesa, nga gjëra që shohim përreth. Të shpjegoj, është super feministe, por realisht kështu është. Po, gjithsesi, un po realisht kështu është. Kështu është, me trajtoj njerëzit sa të duash. Është pak e vështirë ta thuash në përgjithësi, sa të duash trajtoj njerëzit. Po, mund ta shohësh. Shiko, nuk mund të them shembull konkret, ëh, se ta thash në një. Jo, po me emra. Do një VIP të lutem, po që se di. Nuk jam në punë sociale, ti bën një statistikë dhe them ai trajtoj kështu. Por përderisa po ti e vëre si fenomen. Po padyshim që po e vëre dhe përderisa është një nga numrat më të pëlqyer, më të kërkuar. Po, vërtet është. Sezonin që shkojnë në çifte nuk e kishin. Do të thotë që njerëzit e gjejnë veten. Dhe kërkesat po, për të bërë të jashtëzakonshme, kur do riktheni çiftin, kur do riktheni çiftin, kur unë publikoja në një foto që do fillojmë sezonin e ri, a do jetë çifti, lutem, a do jetë çifti? Ky është personazhi më i kërkuar nga ata që ti ke bërë? Po, se di, nuk e di, varet kur, po në përsa i përket përgjigjeve dhe pyetjeve të rrjeteve sociale të Instagramit, çifti. Dhe për këtë mizdoqinën më kanë thënë. Ma mizdoqinën do e kthesh ndonjëherë ti, sikur se ke kthyer. Po, them se po, sepse u bë shumë kohë, ka nevojë të rivisë personazh, plus që edhe tematika që ky personazh trajton është shumë aktuale. E vërtetë është. Pjeshkat që zdin të flasin. Vërtetë është. Që ta fal nëna natyrë dhe po ato nuk kam se kujdesen shumë, kupton? Pastaj është edhe pjesa që bën me gazin që është në shtëpinë tonë me qira. Edhe Nasi Fotinia, po një dyshe shumë e bukur. Shumë e bukur. Sezon jashtëzakonisht e kërkuar dhe ka shkuar. E keni lidhur pak me programin e Paraditës Topit me emrin, duket. Në shtëpi do më qira, normale. Po po që të fusim një emision gatim. Gatimi, e kuptoj. Mi që s'pë keni marrë zonjën pesta. Po pra, që përkini ju me emisionet e gatimit? Asë gjë s'ka, të e një. Asë gjë e dashur thjesht dy personajet për shtateshin. Për shaka, për shaka. Kemi disa foto të anë që janë foto familjare të Delindës, duham të ndjekim pak sa. Me ndimin e regjisë sigurisht dhe bekimin e saj. Ja tek janë, është me djalin. Po, i bukri dhe emri është shqiptar, ke vendosur ti vesh një emër shqiptar, djalit desantin. Po, emër është shqiptar dhe kam gjetur që kur ka qenë 3 muajsh në bark. Bravo. Në më thënë që 3 muajsh i kam thëritur në emër. Dhe sa i them dasantin, fa! Këthen kokën direkt. Kokën direkt. Edhe duke si kur ju si qift lëvizni gogja, bashkë me djalin, udhtoni. Një nga të përbashta që kam unë me Eldon është që të dy pëlqejmë udhëtime dhe më vjen mirë që në këtë pjesë ndajmë Të njëjtin pasion. Ndërsa kjo ka qenë shumë interesante kjo foto, ja, sepse ti ke bërë ditën e dytë nduket të lindjes apo atë ditë që ke lindur? Ke bërë lidhje direkte me televizion, në televizion pas ditën. Atë ditë pas ditë ka qenë. Te pas ditë, ja. Sa më kishe dal në pirje. Me një dasheu ka qenë Jonida aso kohë. Po. Edhe vetë na bëj konkurrentë. Ato janë foto që para një jave, dy jave mos gaboj kemi bërë, shkuam në llogara. I bukri dhe u ca është rritur, nuk e kam për Eldon, e kam për Çunin. Që Çuni është kopjo baba vet, po, mamit si kanë ngjarë fare. Madje nuk e di nëse e kemi zgjidhur apo jo, ka një foto që ka publikuar, ti që është Eldo me tatuazhin e tij të madh. Dhe e kam zgjatur, po nuk e kemi zgjidhur duket. Që ajo është super. Një familje e shkëlqyer, më rëndësishme është familja apo profesioni? Faleminderit shumë. Po, mashallah, madje po them. Pa dyshim që familja është thelbi, sepse unë kisha një familje që më dha mundësinë, më krijoi kushtet që të arsimohesha që të merja këtë profesion. Por jam e mendimit që nuk është se duhet ndarë me thikë, o familja. E mundësia është që nëse të ecin të dyja paralelisht,
Nëse janë koherente me njëra tjetrën, ja hap rrugët toleron njëra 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 tjetrën. Po nëse do duhet të zgjidhë. Është perfektja, është perfektja. Sepse duhet të zgjidhë njeriu mes punës dhe familjes. Mos më vë, nuk jam unë për këto pyetje. Kjo apo ajo? Kjo apo ajo? Jo shumë, nuk ka pse të zgjidhë njeriu fare të këtë. Ashtu janë edhe dilemat, kështu që më mirë qëndrojmë neutral. Se pastaj na ngrihet drejtoresha pastaj. Jo, po puna është që fillojnë portalet, por është më rëndësishme kjo. Po, vërtet, vërtet. Jemi bërës. Do të kesh kujdes në çdo gjë që thua. Një gjë më ngeli fiksi mua që se pyeta. Kam dy gjëra shpejt. Dëshirën për teatr, do më ke bërë disa role, ke pasur disa më kam përshtypjen, po shumë të vogla. E ke këtë dëshirë për të patur pjesë në teatr? Pa dëshim që po, madje më ka marrë malli që të më ofrojnë një rol që unë gjithë këtë kohë që kam akumuluar ta jap në skenë. Është një aktore. Ti nxjerr këto emocione. Është një aktore shkëlqyer dramatike. Ta them këto profesionalisht. Ta them të gjën, është shkëlqyer për rolet dramatike. Personazhet e njohura të cilat kanë reaguar ndaj teje përveç Briseidës, për shembull, ke bërë Alketa Visiun, tani vonë ke bërë Alketa Mosgavofsh, apo jo? Po, këtë sezon. Këtë sezon, Eni Vasilin e ke bërë? Po, edhe Eni Vasilin. Kanë reaguar, Eni është shumë popullore, Alketa nuk e njohë. Shumë popullore, kishtë nxirë vetëm një foto, postim, portokalli lobit, po nuk është se kam pasur kontakte. Nuk të ka marrë ndonjë nga personazhet? Jo, nuk më ka marrë, nuk më ka marrë të më thotë, jo. Se që keni ju me personazhet e klanit, nuk ka marrë vesh të më thënë. Këtë herë, kanë filluar shumë të vit portokallia me personazhet e klanit. Rezarti më i bëri. Ka qënë sezon i rritit me thënë drejten, ka pasur shumë të sukses. Rezarti Deleshnja, nëse në ndjek, që e di që në ndjek herë pasere kur ke ko, të dua në studio, ka fisha. Delip. Kënaqësi shumë e madhe që të kisha në program sot. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të uroj jashtë zakonisht. Ndjeva shumë mirë, ndjeva shumë mirë. Super, edhe shumë suksese. Faleminderit. Shumë suksese. E unë hame? Mirë. Mirë? S'ko si e bërë aktore dhe ti? Mund të isha bërë, isha gati duke u futur në akademi. Ndodhi një gjë shumë e vogël, ta shpjegoj një herë tjetër. Ah, më mirë. I kalove gazetaria.